E elas não saem de meu seibe. Thonte. Mosim bush ni suit e juaja me shqiqimin e ndimtarve të zulumqarve. Për shkak se kam frikë po ja zgjësohen veprat. Kanë muzikë shirëni? Ato që i ndimdojnë zulumqarët. E kush janë ato që i ndimdojnë zulumqarët? Na me këthi në atë shablonin e dvjetër më dalë mi kejtë na qështu. Komplet ndimtar të zulumqarë. Ndërsa, masha Allah, qërë që rrimë për atë zulumqarëve, thonë, jo, e përveç. Qa të dojnë bërë? Para atë Ahmed ibn Hanbeli, tha. Thotë, ka me arë një zaman, besimtari ka mu bon si në gordhësirë. Ka thonë, ndërsa munafiku, zotëri. Ka thonë, Ahmed ibn Hanbeli, ja, bë Abdullah, qëka jetë u folti? A jenë vetë di. Besimtari si në gordhësirë, e munafiku zotri, tha po, tha për çkak se ku të miret në përkom dini Allahut dhe me fol për fe tek njerëzit ash mu përzin kompetencat e qerëve. Qa përzin është në punë të tonë? Qështja fe e zbonës mu përzin kompetencat që tërkujtë, apo, këshire punën tonët. Thot në qatë kuj, besimtari jeton si me qenë ngordhësirë, të qekë që. Ka me të puna eme, kështë në punën taunet. Ndërsa munafiku kalon për në gjënoj, thot, përveç. Thot, kjo është ajo koha që munafiku bon zotri. Thot, apë sheki, kjo është emancipum, kjo është kollovoni. Cilja kupton, apë sheki këshirë punë të vetë. Së përëzirë punë të qëtërkuj. Punë e vetë, ti me një anije, i e me ta. A i pëshpon anijen, a i po të fundos, ti thot, a, një të fundos. Se edhe unë, a kupton, thue se kik peshk më ke mrejnë, a kupton, për shpëton. Për këtë asie, ne jemi kejtë ti për me një anijë. Ska të për më të rison. Për ata, thonë të, Omer ibn Abdulaziz. Mëkatin nëse e banë mëkatari fshehurazi, nuk e damton në veç vetën e vetë. Kur të publikoje, tha i damton kejtë qoqrim. Të mirë dhe të këshin, Allahu i ndëshkon. E dini pse? Të të punë, shka të i bajnë, mara ajkë, pa këtë, shka të bajnë shti, ti folë. Folë. Ti ndëshkohet për shka këse s'ki folë, e ajnë ndëshkohet për shka këse e ka bon. Ti ndëshkohet për shka këse ti ke hesh, e ajnë ndëshkohet për shka këse gjunojnë e ka bon. A kërë Allah i drejt? I drejt? E në le kërë në finë a salihun, kale nam, i dha këthur al khabët. Ja Rasulullah, në shkatrumë dhe nëse në mesin ton ka njërës mirë, tha po, nëse e keqe e mund të mirën, e keqe nuk e mund të mirën na mos me pas hesht. A më tash në ven, deri sa dhe o gjallar në përkëtejnë, me kanë këtare për para dhe në, aplauz. Kejt, komplet! Edhe na hesht mu, edhe në punë ati. Mëse përzim punë ati. Mos po jam të përzim punën e ti fare, jam të e bëjt gajlen teme, jo të ati. Për shkak se ku dvenë në dëshkimi Allahut në përshinë edhe mu dhe Allahu ka premtu në Koran, nuk i shpëtoj vetëm ato që i kanë folë, e do të folëm. Në të bëjnë Allah la të vlezri të mendonë se kuptonë në unë e me një hitë, bëjnë zeva pak edhe i shajtë ato, si shajtë, asësi, asësi kam shajtë. Për i kam thonë folën. Folën. E nësa e shame me fol hakun, ma bëni Allah se na kejtje në shatë. Me fol të drejtë. Mi thonë zulumqarit nalu. Mi thonë të pa drejtit, se ke të mam. Ka në shajtëme? Allahu akbar. Kja është zamoni që jetojmë, se në vatën në khadaat. Ju këtë dhe bufia sadik, për gënjështrohat besniku, i besohat gënjështarit. Tradhtari, lijet e manet, ndërsa e manet gjiut bëhet tradhtar, tentojnë të zgjidhin problemin e ruaj i bida që s'kan kompetenca të qesë të gjenë udhën për vetën e tërë. Allahu në i përmisov gjenjën. Allahu nuk e përmisov gjenjën tonë. Na pa leviz pa e përmisov gjenjën tonë. Nuk bëhet që me amin, bëhet me punë. Ti në shpijen tonë, ti në shoqërinë tonë, hoxhën gjamin e vetë, kështu në ndryshohet qoqërije. Kështu e ka ndryshu të partë tonë. Kështu e ka ndryshu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam s'ka hesh. Si kur të kishtë heqë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
mos t'ja kishte shahu Belin dhe Uzën dhe zotrat e tyre, pejgamberin Allahut mbret me ke kishin bo. Kishin bo, qa problemi, ti mos në shaj, të pa drejtëm, në lenan pa drejtëm na të kemi komoditet, s'ka problem, të bojmë qka do ti, runë e zëtë. Pejgamberi Allahut duke pranoj, dhe çdo kush që e pranon, ne ta ketë parasysh se a strategji e gabuar.